Përshëndetje. Përshëndetje shikues të Kovavizionit, shikues të emisionit Nika Fem Lavin. Unë jam, fytyra jam është. Nuk kom bukur kur gjohë, sonte. Nuk jam masku, nuk kom dy shuk, dhe të për në ndrojnë fytyrat vetë. Për në ndrojnë mranda 365 ditëve, sa e sa fytyra për ndrojnë, s'po ka nevoj heq për me bu me maska, heq. Kështu që, si do që tjetë, unë për të më ju që e festoni, ju mundu me respektu pak sa në studion e emisionit Nika Fem Lavin, me vendos disa prej kungujve, me vendos diçka, po nuk të thot që nuk do të ndodh mrenda për mrenda studios Nika Fem Lavin diçka sonte, sepse shënohet edhe tek ne Halloween. Është e bukur që jemi bashkarisht dhe jemi bashkë me ju, shikues të Kovavizionit, shikues të emisionit Nika Fem Lavin, edhe jam falendëruar se cilët për juve që jeni pjesë e imja, aq më tepër jam me fat sepse rrugtimin tam, ja, po ndihet mundhini kafës që guzoni veç të këto momente, fillojmë përgatit kafën për musafirët që i kam në studio e një kafe më labin. Apo, ma mirë për të më lini kështu të për e blu në kafe. Këtë zanë përshëndetje, mirë se erdhe një kafe më labin. Po, faleminderit. Ej, dhe më thonë kafe apo për përgatitet, apo? Po. Ka la e, pa vini nga ka bruhet blume, tash po bluhet vetë. Tash po bluhet vetë. Më thonë, së për kena nevoj më mi marë ato, mi marë mullinin edhe për me blu kafe që shohë blu për po. E bukura e krejt kësajna është, për shkak se e kemi pa vinin pjesë të emisioni një kafe më labin, po në pika qëkurta për mundona paka shumë mi jo spjegu dhe mi jo të regu se qëfar do të ketë sonë në kuadrë të emisionit një kafe më labin. Sa e bukur ka qenë java e kalume kur live në një transmitim të drejt për drejt bashkë me ju, edhe unë kërkova të këlloja shpërblujës e pikrish të këtelefonatat, kërkova që dikush prej qikuesve ta pin një kafe me mu, po mbi gjitha ta shijojmë një dark të mrekullueshme bashkarisht. Sa me fat sepse pranuan që çifti nga Gjilani t'jen pjesë e emisionit Një Kafe Më Labin, për pas atëre dyve që ishin e kishin edhe një plumb të vogël, vetëm 18 muajsh, kështu që diçka e bukur dhe veçantë sonte vjen, edhe mbi gjitha ta tregoj për shikueset që në fillim. E bukur sepse ajo zonja kish pas dëshirë ëndra e saj me qenë prezentuese apo gazetare. Edhe e bukur kjo, i alëshova ullësën, e lujti rolin e gazetarës, kështu që unë isha bashkë me bashkëshortin e saj musafir, dhe qka e bukur vjen. E bukura vjen bashkë edhe ajo storia e asaj kohë e përfolur, storia e ndryshimeve. Prapë kësaj herë, të më tonë me Selmen dhe me Kacin, Valone Fashion Group, gjithë shka, po sonë të vjen pak sa më ndryshë, përse guxoni, bashkë me ekipën janë mundu mi u përshtat natës e sëndme pikrish për Halloweenin. Dhe me tonë një modele kanë marë që është duhet më dukë, dhe me tonë pikrish medalë edhe për Halloweenin dhe ajo sonte ka mundësin që ashtu që është duhet këtë medalë edhe në qytetë. Njerë s'kem të janë ndryshu fëtyrën heqme. Njerë, jo, modele më kucane, pa të fëtyrën e bukur, o duke me shëmtu të ashtu, ajo e bukur kështë qenë. Unë më staroj të edhe të shikuesit, unë jam me fatë edhe falenderu së cilit për atymve, ma vonë do t'jem bashkë me juve ku do t'i publikojnë ndërshëta edhe ato fotot, e atymve fituzve të cilit kanë qenë edhe qoftë të duli në Zvicër, qoftë të rete, të jara grilli në Zvicër që kanë qenë edhe e kanë pasë dorkën, po unë sa jam bashkarish me juve për jëtëm edhe njëre shikues të mi dashur një kafe me labin, më staroni se nata gala e shqiptarve me 26 nëntor në Bazel të Zvicës. Duheni me hi online, dhe më thonë, gjithë shka për me rezervur biletën tuaj. E shini poshtë tash me ndalje që unë e kam bo edhe kam qitë ku duheni për me hy, për me kliku. Mësë me haru, sepse është Sabri Fejzullahu, Sinan Hoxha, Shqyrete Beluli, Engjilusha Saliu, Gjensila, Beskaloku, Goldegjia, edhe Mimoza Shkodra. Kërë që jam me fatë që jam pjesë e kësaj, duke mësë haruar edhe 28 nëntorin, sepse 28 nëntori është pikrish ditën e hane, shënohet në Bruxelles. Në Bruxelles jam bashkë me Sinan Hoxhën, Dafina Zeqirin, me Ponin, me Ardian Bujupin, me Linda Ademin, Shkurta Gashin. E bukur jënë këto dy natë asën e. Po, e bukur është sepse gjithmonë emisioni Një Kafe Më Labin, guxoni ka përgatit kafet për ata njerës, në fakt që i kemi shumë për zemër edhe ni, po i keni për zemër edhe ju shikues. Për shkak se ata janë njerës që ju shëqërojnë gjithë ditë të bukur bashkoj me juve e ndajnë. Të mirën e të keqen, shumë herë dhe më tonë nabojnë
me mundi shumë happy, mundi të lumë të nësën, po ka dhe momente ndoshta edhe të vështira që i ndojmë bashkarisht me ta, sepse i marim telefoni, kalzojmë, e kemi këtë halë, u bunë ekspresat të pavinit, pa e ndjerit shumë katër, gudë zënë të umë që ndurë, valla ja ke marë dorën. Ja, paret ma vonë, kura pjesa jote, dhe më tonë, kura pjesa jote, mas andej paret. Okej, kështu, sa e bukur është, Nita, Trakla, edhe Drini, sa e bukur që ju kam në studio në emisionit një kafe me lavin. Faleminderit shumë që ju kam pjesë të emisionit një kafe me lavin sonte. Mirë mbrëma. Për qatë në natës të shtrigave, sot e ka krejt ditën natë. Jo, gjithmonë e kena natë, kështu që gjithmonë është natë emisioni një kafe me lavin, po ditën nuk jo marë juve, se dita është e juja. Dita është e juja, dhe me thonë që ju e kene ditën sidomos prej të hanës dherin të premëtën, shtundën djelen minzë spritni me bëshru, që djelen apet pashkë me muhe dhe bashkë me shikusit. Trakla, faleminderit shumë, Nita, faleminderit shumë, Drim, faleminderit, edhe njerë që ju kam pjesë të një kafe me lavin. Sa e bukur është mi u dashë njërzit, juve treve, ju kanë jënë lidhë me juve treve dhe kanë marë një dashnit ma dhe publiku dhe nuk mujnë pa juve treve. Po, me të rëgut drejten, unë e pritoj pak kur na dojnë, ose kur më dojnë, se ta na folin edhe këta me hekë, se e di që kur dënë, dikosh më në shumë letë me ta marë edhe i natën. I natën, po. Kështë që me pas në farmesi dashnit si shkonë super. Faktikisht, na nuk është asë që e kuptojmë që ashtu që njerës na dojnë dhe së mundën pa neve. Për dalim për Drini që del pak ma shumë se na, Trakla është familjarë, unë nuk jam tip që kam qef shumë për me dalë. Shumë e mjeshtë, familjarë më shumë në shumë. Ha, e kom vjetë të dhe, e kom vjetë të dhe. Nuk është që i frekuentën shumë diskotekat. A, i frekuentën, a, që e kërë i bati, prisurë. Ok, pri. Cëra ta të Halloweeni, vështë mod men, Halloweeni në 2022. E kuptojmë a kam janis me dalë, po diri të ashtë të pakten, nuk është që dalim shumë dhe takujmë shumë njerës. Po saher më bjem për me dalë, ka njerë si mjapin fjallë bukra, si për mu, si për Traklën, si për Drinin, edhe gjithmonë në shpytja thutis, onë do të me dalë gjithmonë me këta dë, ku janë Trakla, ku është Drini, edhe me të sa ndritën në bajnë mundi mirë. Po nuk është që e marë afërzemë në starë që onë luna me ndryshua se me bati shka se është dikush që po vjenë edhe po në shkri dashti. Po s'kom që e fi marë shumë afërzemërës, se që shpo të Trakla është ajo fia holë që mundet mos me dashtë dhe ta një me ronë depresion, kështë që s'kom nevoj, me klaustrofobie kom një aftushëm. Ja, i të në reflektën edhe të komentet, se më dhëmë për diri sa imi live, për shdo ditë për i tonës dhe i të prantën, kemi komente edhe normalisht vishë fjallë të mira, kështë që kur po shkrujnë në atë formë, të i po bësh pak me undije dhe po duhet me pas kujdesin ma palë. Orë në një drejmë. Po, fandire. Gjeneratëri. Po, i din gjonat ma mirë. Isha duke thënë që... Se këti i vjenë në publik ma shpesh më pa me njështë. Po, këse kjo është më kryesisht të tjerë. Që, unë e knasë në kërës. Jo, është po mene, është mirë me dashtë, po kjo është si e ndërthjelë, dhe që është edhe na e bojmë prej dashni, se bojmë për ta që pakten qatë një orë edhe e thujna shumë shpesh në emision, qatë një orë me konë e relax, edhe, mos me menu për politik, mos me menu për gjona, nështë ta negative, sa ma shumë pozitivitet, edhe tash... Këta jo reflektan. Po, edhe kur të e pozitivitetin, kur s'mur është me dhonë pa i dashtë, kështu që kur ti danë edhe dojnë, edhe është në djenje mirë, po më nejo është nice. Unë e si jo manku kërë. Si, për bukur e ke thonë qëto nice. Bravo. Anglisht, ja këmë njësë në mësu. Katingesh dyshin. Sakrash në emision gjermanisht, folë, po këtu anglisht. Po, që ka tërë studio. Me i shfosh, edhe në... Apsit e mija. Qështojnë, këse që i folë shumë gju? Poliglot. Qasi identik, do me thonë. Unë e di që e bukur është kur dashnin e merë për publikut, po në bëgjitha është kogja energji pozitive dhëtë me pasë gjithë gjithë ditë, të më tonë, për më jepë
mi ju jep atë dashni dhe më të njerëzve, cilë fakt janë jan me juve, sepse shumë e letë ndiqësodit është, existon një pilot edhe që ndrohet kanali edhe e kemë mundësin dhe më tonë me ndru pikë një kanalit një kanal. Sa duni me kun, sa mundoheni dhe më tonë me qenë, nuk keni raportet e mira, shëndetësore me vetë vetën, nuk, apo keni probleme edhe familjare, po energjin me pas gjdo dit është kogja, kogja është pak me dit me menagju. Për shkush e një këtë punë Nadin Hallin. Na, kemi marë. Një kumë, në trishë. A di që është kjo punë? Se është orë të FSK-s. Po. Me bo me ndohet lufta, ata e në përgaditun edhe e din që dorë me dalë të partë. Po, edhe kur dhejtë drita e kuqët edhe lemzat ndalet. Po. Për shemu, unë se gjithë shka të ndalet. Na u ka bërë si rutin edhe për neve vetë, kur futemi në studion e Reloadit, me qenë të lumëtën. Edhe ka rëshia angazhime, për shumë trakla që kanë shumë a shumë se na gjatë orarit punës angazhime, ndodhë që të nga vjenë studio mu montu edhe me u fut në emision, ose bash në kotë Reloadit gjenë mi thira, mi shkrua, mos milion rahat, mirë po... U lutëm, lejëm e të qetë. Po, prej 4-15-ve, dirim 5-20 milion të qetë. Diri sa, unë e drini, vazhdimisht i nga njani me tjetrin, edhe ndodhë në i ditë nëse se mundë në disponim, këj mundohet me më disponu, unë e drinin, edhe që është të mundohet në... Ndërsjel të dhe kjo, se e këmë sërë që t'ja ojtë, ndërsjel. Mundohet, për sërë t'as pak e letë. Unë e di që Trakla, për ndryshe, Dardani, i ka të më tonë punë shumat më dhaja, sepse nuk është veç emisioni, sepse nuk është letë me menagju dhe me qenë drejtar i një televizioni që është Radi Televizioni Dugaqini. Në këtë razë dhe me tonë drejtari... Drejtari Televizionit, Radi dhe Portalit, ju lutë të mos na humë në angazhimet. Jo, unë e di që e di të ofsatona. Ja, po. Trakla dhe me tonë i televizionit. Trakla, sa është e letë dhe me tonë... Apet? Radio, televizioni, portali. Dhe portali, të lutëm. U lutëm. Unë jem su kështu se ndështë tam fillimet e mija kanë qenë, pikrësht në ato. Po t'ju gute, për pak u gute. Me portal se më kohën. Njesë me qenë që vaptore, ashtoj edhe që vaptore. Po, që është që mështë që dëtë. A dëtë më shtimë dhe këta të rejëtë. Dhe me të dëtë më shtimë dhe këta të rejëtë. Edhe të rejëtë i Prishtinët Sa është e letë me konë drejtare i një televizionë? Me që ma tepër me konë kretëri? Po e letë është kur ki me konë me bashkëpunu, se tash puna e natyres që që kemi, po definitivisht është dhe pjesa që ka lënë seriositet edhe që du të me jepë rezultat. Radio Televizioni Dukagjini bashkë me portalin, ku e ka pozicionin sëtë, është falë punës që bëhet, falë stafit, kolegëve që bashkëpunojnë, edhe mu më kara hisë se në bëj pak edhe ajgare me nitën e me drini kështu bashkëarisht, në vesin a i nërvëz sëtë, i thëmë, po me qëtë projekt jëmë të umarë. Ja këmë leo në emrin projekt, kështu që e kuptoj që ka ndonë dhe shka dhe... I thëmë Trakla që atë boni këtë projekt, ke arru dhe me kesh, ke arru. Lekë këtë projekt. E tash, është, emisioni është një fëmi i vogël, që prej fillimit këmë qenë bashkë, e kemi rritë me disa kolegë tjerë, më ndaj me nitën edhe që tash... Me dy vjetë përbohen me drinin. Mande e kemi edhe blertën që rëjmë nga pa kamerave që është organizatore. Edhe krejt ta kolegë, përveç dhe më thotë që po flasë për emisionin, po edhe krejt emisioneve tjera, si në radio, si në televizion, si në portal, më thonë është e bugra që jenë bashkëpunus. Edhe po mërim me bo atë punë që po e vlerësojnë tjertë normalisht, edhe po në aboneve me undi mirë. Po e fështirë shumë. E fështirë është shumë, përshkak se unë jam një farë qelësi 13. E këj qelësi 13, do më thonë, krejt blokuona, i thëtë bima qelësi 13, edhe do të me shliru. Qaj 13 që më këtë të njetë? Kështu që, për ato edhe që kom rolin e drejtorit e ekzekutiv, po vjen ku edhe emisionit që unë nuk e lo asë njerë emisionin, njerë në vishë rastë shumë të rolla. Neve na bjen diku prej 365 ditve, për afërsisht 270 ditë me qenë live mërënda vitit.
Și ce prej aty në 270-ve, ndoshta vishta mi numru, një avat det mundën me qen për veç rasteve kur jemi smut ose diçka që ose në pushime, është diçka tjetër. Po me mungu kështu në emision se jam drejtor ekzekutiv. A jo. Është nuk falë. Nuk falë. A vës ndodh. Edhe nuk falë. E di që guxoni në kafe, edhe zakonisht në kafe të guxonit folet shumë. Folit shumë, dhe më tonë, për personaj. Se se, me njëherë dhe në... Që përshë edhe kafe të mërë vjallë. Mohabeti kafes, mohabeti kafes. Pa vinë kafe, ja? Pa vinë kafe, po. E i dhe sa. Ama, nuk e di, u shien... Apo ja, lumë që ndurët, guzonit edhe pa vinit aty. Guzonit për pak të kanë zëjtë. Falënderit veç ndohen, falënderi me respekt, e bëllë veç ndohen pare. Po, pagjes. Dë gjatë. Guzon, a din që është e djelë, dem, është e djelë, është fundi mujët dhe... Një me, një me. Që kërëgji atë drejtorin nga të vishë i lipore. Na këna arë se labi Musafir, vesh lipi. Të qërë si jatë 13, që është kja ajo. Të kryma është, guzon e ka kry pavini, dhe më të dhe për këta. Po, parim diri të shumë. Guzon, qka për folit në kafe për këta? Sportili. O, qka së flitë, për këta të gazinit, qka së flitë, zemë. Ma, të luftë. Trak lap, janë njësi prej tije. Flitët kafe që kur të bohën drejtorat punojnë vishë për veti. Kalëzën drejt, aja ke rritë rrugën vetit ajo. Aja ke rritë vetit rrugën ajo. Qa kom qefë, mi di që të senë. Ja kom rritë, atim se ja kom rritë rrugën vetit. Se për të rritë që në shpenzime. Dhe më thonë, pa vetë dje për të rritë që në shpenzime. Mi me të rakla se kura për që s'pas këmë bisedu për që si senë. Ka dalë, të shkudzën se ke qenë një tim shumë delikatisë. Ja rritë rogën vetë. A, që të ma ka dalë? Sa po për qejka. Sa po vjen rani për marë. Sa po vjen disë të atë. Qikur se kom menu që të punën drejtori, se nuk kom përqenë kështu. Po. Nuk asë si përgjësik. Tiri, herë ka refuzu bë? Jo, krejtë edhe e din që s'kom qef asë si përgjësik nash. Po, kurse pas në menu që ta që mundet njëri mu qënë me në gjithë, gjdo dy muja kësha rritë rogën betës, po t'kallëzaj. Ja s'po bëjke, edhe në kom menu që ashtu, po ja. S'po bëjka, du me të nuk po bëjke. Okej, për nitëm, për... E këtyve, ja ke rrita jo, ove zvetet. Jo, këta pak se para se më bëtë drejtarë, kanë pas ndryshime. Kanë pas ndryshime. Ka pas ndryshime. Ka ndryshime, ka ndryshime. Ka. Flitet në kove që ju të reknojës në të kesh, e që një mijë në televizion, po kësaj dhe jashtë ta televizionit lugë e që një. Se për guzon për akut këtë, kur ti ke qenë aty pjesë e jona për disa mujë. Je, po kështë së konë, po kështë së konë, bre. Po le kështë së konë. Po jo s'u kanë, ka përë pikafe me nisë, në akëna athira ta me pikafe, lemë në ratë. Edhe ke mujtë me pa gudzën që të tepër më nërvozohë. A do me të shumë kamerat, a do me të shumë kamerat. Po, edhe ke mujtë me pa që aty është një staf me komplet legenda. Njërës fantastik, që... Një ta vesh mështë kesh kuptohemi, këto flitet në kafe, mu në vinë mohabetet, nuk jam të ishit prej vetë. Po te për klientelën e kishë e pas... Mëse në qëpë këtë në hi. Mëne shkajme. Bëne, bëne aty... Që, drini u konë një natë këto, ka pi, ka pika një kafe... Po ka qenë një pirë. Edhe thahit su më shkërë, me këta dy me mujtë me bo një emision vesh vetë. Ka qenë një pirë. Ta shë a e vërtit, ta shërë. Një kalëzën për të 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 ullë vishë vete, dhele, o, qërë, na, kejtë i plosën. Qa të misionin vishë vete, për dhele? Po, e, që kërë, ja ka, ja ka. A ty vetë kërë shësë bëhet. Në Dukagjin e kina një mirë që veç a dënë emisionin. Se mund është rrush për emisionin dhe në është një bërë. Unë e bërë, për shabë, së është tre emisionin me. Që unë e që këtë gjëksë, apë e shë? Që kështu? Do me thonë, unë e ti maj, qësh jam që kështu, tre emisione. Po, dhe shtasho të e maj një, se dyti. E dila është. Në radio, po. Po. Ka ke artë i këtu me hynë në emision, më së më tu që s'ma ke një zonë në radio. Që që ti maj, vesh adonë. Emisione, që që shtu. Ja, më së shri.
shtime nite se ta mshel kafe. Po, ja, ja, ja. Edhe unë jam në Malizi, Albini është i Malizi, na e këna marë pushtetin. Shko e kafe, go! Finirë të miski mori. Për ty po vdi dhe të veç mirë. Që është për jashtoj. Një dirit. Që edhe një detaj, në nëzër me njerë, kuponi fiskal së nga kapru. Po, kuponi fiskal në falko është i qimit të pare. Opa! Që është mërë është më në nëzonë, se veç e thras pavinin, na i kem ketë. A ja, ka pavinit kom një edhon që janë të mirë. A unë e kom një. A ma jo pe aty... Që dhe labi nuk e lenë gjithë të li farë kafe me hi. 20 vjetë kafja labit me hi të li farë kafe, nuk ka dhe lezet. Ja, po, nuk ka lezet. Për mua, o fa nëjë zanë gjithu. Ajni gati. Po jo bëse kanë folë në kafe që dhe për këto. A kanë folë për mua, jo. Ja, drenë që s'po të mu, si ma shumë për ty, ka pak, po flitet, po ma mirë s'po qesë me zanë. Nuk ka bozë. A ka bo femën, kalzënë. Nuk konë vëllan e natë, me qatë femën nuk konë. Edhe kete ka shti se e femën a për ty njit me folë. Edhe të shatë. Mu qa më dëna jo mu. Ama dashni, e? Tri dëna. Qa më dëna jo mu, qa kjo shishe? Kujtës. Kjo shishe magjikë është emisioni. Qy. Dhe të në fakt, është që qëtë dhe prej juve keni me përjetu sa përjetojmë. Opa, po mirë unë altra. Gjëfën në bërë i parë. A përse të ka? Po, që ka me bërë tashtë? Qështë dinë energjia? Traka... Që ka me bërë qohëm? A për qohëm e hajde përre. Hajde përre. Hajde, traka në atën e mirë. Këllimë e hajde. Një qatë telefon se e shesim, është i mirë, është i kadrë. Traka pikadrë në masë partë. Pikadrë? Po. E kam një shak lunë mirë të kësha ditë ata me pru. Prej mesit, të më tonë, e ki të amon startin në mes. Kërja ki si dhvim, vishë ka të zërë? Mes është. A në mes është? Mes është të amon 2 metrë që e kësaj. Po një hajde ma këtë unë adëm. A ka 3 parët në gjenë? 3 parët në gjenë, ako? Jo, mesit, vishë mesit është. Nëse në mes, të më tonë, e qëllon mesin tim nuk kime po kur gjëheq. Fitim tarje. Mesit, mesit. O shparje me ty mesit. Qere mesit, sa gishti, qere? Kujdes! Trakla me hile ta ka bo. Ja, s'ta ka bo me hile, veç kujdes! Edhe ju njejtjene, me hile pari dhe njejtjene, po. Pikada, o, dhe zdo. Kjo është kur planifikuat me hup. Po, shto. Shkojmë me hunge, a bënë bishë parën të provaj. Jo, se ti kime pas, gjithka kime pas, gjithka, dhe më tonë. Nuk kjo me hup, kime pas, veç mesi, dhe më tonë, është që shpëton prej në një dënimi. Gjithse cë daloj, ka diqka. Mësë më falin dorë, dashe? Okej. Qemër presion e ty i bo? Koncentro, da. E desha me hile, kej. Aha, po. Shkuj! E desha. Okej, nënd. Pak ma djo. Nënd që? Nënd që është ke loja këtu, të rakla dhe kini dënime. A ki mush mu uj? Po, okej. Dënime. Hajë kësa dhe. Se kom gjithë rrypin e... Kove dhe unë hajde. Dardan, mrenda 60 sekundave. Dhe më tonë, mrenda 60 sekundave, dësh mi vendosë 6-tat, 6 topat. 6 topa e kje dhe 4? O, 4 topa halo, më sa njënë se 4 topa ka... Po, në qëto, në 6-tat, më tonë. Po, është e fura kështë të dhejnë? Po, qatë po. Edhe, nëse, nuk asëne, një kombinim është perfekt. Po. Rëqel. I drillëzës me tabasko, ambel me djekës, apo do... Kom një në kome që... Do... Ti po një që më rapshtat e krej. Okej, 3, 2, 1, shkojmë. Kërka hish? Kërka, s'po bëjt, ma s'ka shtar në ta vëllina. Provaj. A të më thonë në shë të zekua, na? Po. Në cilën dua, po? Po, në cilën dush, shka dush, e? Ate ma shpejt, bëjt, nja paspi! Nëse mojë mërë se të vjetë... Qërë të apatë ku ka këtë gudzoni, gudzoni jem tamë. Stopo, që te pauzë. 40! Që te pauzë? Labinat! Noti! Pak, traka! Noti! Ta përshin që je i mirë! Ja! Që që apon drejturi! Kozë! Ja, me i dhe! Po ma shkësher dhe që ka së qëllisit! Pësheli syt të mshel, bëjliri, bashkë për të vjen, o, kukë, djekës, këra me hongë, këra me këtë, djekës, speca do, bravo, shkoj,
O zbët, o zbët. A, va, va. Veç qëre e kur t'hinë që ta është vetë, që, veç qëre. Ja, me hilem. O, zëti madhe. A, pavinit. Okej, a marë po një jasën e të pavinit? Ne, pak, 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 që t'ma, pak. A ma? Një lukë do, një lukë trakla do, që. Kjo një lukë, që. Për qësë ma shumë të ambel. Masëm qëtë, qësë se... A këna me vazhdu në emision, apo? Kukë jo. Jo, për do këtë që Drëmë, sa mi që i drejtorit? 2 pika. Mire, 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 ta e përzim, e përzim. Dreni, hajde, hajde, dreni, dreni, hajde, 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 dreni, që duhet mi jep, kura jo. Qa jam të përjashtime? Kur zë, mirë është, omel është apet, vish djekst, omel djekst, unë besoj në ty, Trakla. Sweet and chill. Tajland që shto hajt. Po, reqin, në kanë me djekës. Tajland, nësa kam një të zak Tajland. Edhe për që ata së shku kërë në Tajland. Vesh për qëta. Vesh një luka. Një luka. Si mjall. Shërma bre, lukëzonin si mjall. Ka blet që shto? Trakla, ti mund të pësh. Tre, dëni. Qa vëzë, Trakla? Po jepi një pak uj. Ja, zbën, të një me ka. Të një me pa uj. Pa uj, ja. Uj, ma, pa zëtë, ma. A, është okej. Ide, një shata topa. Një shata topa. Hajde, uj në krak tu, hajde. O, hajde, o kry. Hajde, pa uj. E kry me të njimin. E kry me të njimin, nuk kam, o. E kry me të njimin, të... Po që t'is pa uj? Pa uj e kësha pje dhe unë, me uj e kësha pje dhe unë. Po që e ka ujnë t'a kështu? Arë që e kështu ma. He? Urdë? Ja, unë përshke një shpim. Ja, për kënë t'a njësë t'i matlijet, t'a që. A në, a këtë fashije? Fashdo e misioni. A këtë fashije, që fashije ke? Dhe shqiri e shqiri e shumë. Pra, që dhe me morë në shpim, lirisht. Që guzonë e ka një me bukë. Guzonë më sa, a dhe e për jo me tjetër. Në duhe. Problemi o që sa djekësone. Jo, a? Do më thonë. O, për një me, a? O, në zetë, a që në zemë e dyre nga që oma. Dali më rëzë shtrajt, energjia elektrike. Nga, a dhe pëse të në tja pa ujë, se ujë edhe ma shumë... Për një me, a? Po, që të këta për kjo më kove djekë. Vjo, më pije, pije. E që ashtë ta e në shka? E banuja se banu. Nita e gacëm për sviti. Po, moj qa dush bani. Jo e përpreqës për dita. Jo, po që qa që gacëm e është. Vishë për të më të kalë se sa është e gacëm. Tua e gati, unë e... Jo, unë e... Qa, a te a të rinjë... A nalët unë, s'nalët unë, se... I bjanë unë? Po, s'nalët unë për të kalë se... E drini. Kjo nalën vësh gjanat e bukra. A e okej, a e mirë. Kujdes, të të një. Organizohet ambulantën edhe shka mështë. Ama, ndëqëm se e bukur e është kja e këtina. Nëse e gumë dhe me tonë, e bukur është denimi dhe me tonë, është e bukur që ki me shiju diqka, të atë me viteve tuja qajtë. E una, ako me hangër diqka nëse dënuna. E që kom plasë! Jo, atë të kide. Po që asë më le mu me hangër. Se ki qepa? Po unë e të më hangër, që asë më le mu me hangër. Guzon, përgadit atë të vorten. Një ljopë ma zbukës anë. Mo pramë. Paluj dhe dhe. Jo, po që dënë, svit në e ndrojmë. Më thonë edhe denimin të abojmë me... Jo, që është dani me që dësa i mirë ljave, bes. Okshe. Oke, që dënë edhe në kena, mujmë, qka do, mujmë qëmës me domestos. Për shambull. Kërë me qëta me domestos. Për shambull. Ma bën me variken, të është ma sigur. Drini, hajde, tek, pika do jam atë. E, nëse e qëllojnë në mes, pas dhe që një bjën... Nuk ka, nëse e qëllojnë në mes, nuk ki kërgjë kasti dhe një. A vëta, nëse e qëllojnë në mes, nuk ki asti dhe një. Oke, oke. Nuk i loj, nuk i loj, a jetë këtu nuk e pështon për lojët, pështon për gjithë shkapet. Drini, bravo, matë shikim do të fitosh. Shërni amatira. Mund është në mafër, a jetë këtu, se kjo dhe... Para shikot dhe në 2 metrës, 2 metrës që e është pëjqituit. A ta e tronë? Unë e kom bo, kështën, dë gjamë. Tronë të është maj gjatë, unë e kom bo që, dë gjamë. Zakonisht e këta që jonë profi më pikado, që? Aaaa! Ama unë një hapë mrapa. Ti se do, ti të do ke nga të burë. O mire ki, hajde. Ti të do ke nga. Ti të është 3 cm, është maj shkurë të trapja. Ode, hajde.
Nishe. S'o problem, nuk ka problem. Ndodhë dhe më përëndër. Nishe. E ki një loj... Shkoj. Mi lidhë sytë boksin që atje. Dorzat e boksit i kate boksit. Grin boksiri, ade. Tam, tk, tam, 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 tk, tk, tam, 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 tk, tk, tam, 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 tam. Unë jëmë të e busë nuzë. Okej, mas parti për ti qesë këto. Mas harët se ti në bre. A zë maksuta i ki. Dorzat e boksit. Shreve të folim. Kampion bote. Oj, dëdë. Zisa herë. Sa bëshet të shtë të trishta? Grin boksiri. Ju nuk shiten. Mi ka jasë dorat për emision edhe kështë që pilo. Ko është me nuk shiten. Okej, po mundona, nuk po më sëpët i mbyllu i mirë, se... Okej, që shumë, okej. Kështë më stanin. Kështë në në për... Pesh ty. Mrapa e ki, mrapa e ki. Më shoj? Drinë, të gjamë. A bërë më vishë kështë me ditë. Okej, qëtu është kjo e boxet? A po këtan që pozicion që është to? E, sigur. Okej, tash na vishë silëm, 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 silëm. Okej, a e gati ti? Aha. Ha? Po, po. Okej, hajtë. Po të mirën me ato djali. Më shoj, drinë. Njo. Ja, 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 ja. Dë, tre. Jo, jo, karate. Drini, që atë kje po... Që atë kje po... Për pak. Kje për pak, dhe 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 po... Ajme, dhe dhe... Njëri, po pëse karate? Po, se po është spëtutët. Sa është bile, ti kam zinë që e këmë shiritin e pembe. Wow. E, a e besa që u gëzova për dënimin të tanë? Hajde. U gëzova për dënimin të tanë, se në fakt... Moj, do me thonë edhe me ndru dënimin nëse dua. Që tu e kini dënim. Hajde. Edhe, në fakt, regjia kanë me talë që një kongë. Bëllë për bëllë që qështë, mundesh me po edhe në monitor pak. Oke, me po vetën të uqa? Edhe vetën, po edhe me po dikën. Në fakt, traktja ka mundësi me shiju, në në tonë, përshka që e ka mikë shumë të mirë. Edhe kuha e ortë, e traktës, ajo kuha e ortë, në më tonë ka qenë bashkareshtë edhe bashkë me ta. Në më tonë, që po e flasë për WNC në asaj kohë, ku praktikisht është knasësi me imitu sonte edhe me mje kërje Geto Gjizin, Geto Arselimin, kështu që... A i gati ajo? 3, 2, 1, shkojmë, që edhe ndalje më ndërkëm. Me harë që qakë shumë, ndeli sa s'ko më krej, prej, jo ma shumë shumë krej, jo, po shumë krej, luj me letra ka sa dhe pakme, le ku shumë gujon veç, të nam je, të nam je. Ajde që kur njeti kësha di që është gjeti kë? Ha? Kur njeti kësha di që është gjeti kë? Ullë se ma more këtire për... Se po t'i që... A te... Mirë, mirë, që allak shumë pozitë. A? Edhe ko pak ato kështë që... Adhe, si është si t'u tërhek, po si t'u dosht me... A vëdhen? Dhe me kure sa tërhiqëm, edhe shkaj. A vëdhen? A vëdhen? Edhe është... Dhe me... Po të lutem... A vëdhen? A mu... A ishte... Për ndirë shumë. Për ndirë, bravo. Bravo, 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 bravo. Nuk e dipë se se le me recitu ndo një kongë të gjithë. Tetanita... Ma vojnë. Urdoni me tetën, urdoni me tetën, ja. Tetanita, hajde me tetën. Me të jamë rëftyre dhe e stokë, le. Lirisht mujmë qyshtash me hupë se nuk kam precizitet. Kujdes të dhe në pasyren. Gjanë, do më të rëpë bëshë mesi. Mesi, mesi, o kjo. Jo, pedi, po, ishalo nuk shkën... Afrova dhe pak, e se e nga. Afrova dhe pak, që të edhe pak. Që se unë e një med, trakla një se santin ma e vogël se nga. E vërtetë, afrova. Bra, Nita! Bravo, Nesi, bravo! Bravo, 4-10, ja? Nita, ke pështu ti. Bravo, shumë ofër. Nita, nuk kime zbrit hish poshte. A jo? Ti jo, ti e nalt. Nalt jam? Ti e nalt, dhe gjam tash ti mu. Nalt jam? Po, që aty nalt ku je, edhe unë po munduna, po t'jap dhe më tonë në basë rënditjes që është. Dhe gjam tash ti mu, që me pasë që ku e kje. Veq i ke basë të lojt me hukë të kështu direkt për direkti. Jo, që kështu me thonë një kolegë e jonë. Nuk u zënë veq me afru shumë ofër. Po, në fakt, pi që ti pozicioni që kështu, mu mundu për me më Afra, afra, afrojmë, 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 3, 2, 1, et. Se ta shkëm i bërë namin, me afrojmë, afrojmë, kom i bërë namin. Luj se kemë omër djekst, luj ma mirë. Po, e ka me nuk i mirë këtë trojë që më shkëmë. Ajde, bra, Nita! Bra, Nita! Bra, Nita! Bra, Nita! Bra, Nita! Bra, Nita! Bravo, hajde! Bra, Nita!
Hajde me ty jemi. Mos vërtet ashtu si shpirti ke se po hupi. Bravo. Bravo Nita bukur diçka. Bravo. Bravo. Ja çita dvogla. Sa të ngashta. Çito dvogla të lap. E po esenca, esenca çito dvogla. Ama se jam bën nervoz. Bravo. Ama se jam nervoz. Ma shpejt. Edhe pak. Marë koha. Ja Nita. Shtene. Shkohat. Gjëza. Çallaja. Shkohat. Se. Bravo Nita. Se për të shumë nervozu. Bravo, faleminderit Guzan. Doku, doku. Kujtas me dënimin. Ja ku është kamera atje? Ja ku është këtu, ja ku është krani këtu. Porno. Kinderin dhe knatësin. Me, me qenë ball për ball me shikuesit. Ata që shikojnë mu, e këtë rast në djekin edhe ty, kemi pas fatin me qëndru në një vend bashkarisht bashkë me ta. E sonte, shëndrohu bashkë, bënu, ndoshta ki marë pak. Pak, për atë të ditë mrekullush me sa kemi qenë bashkë, ndoshta ki marë pak inspirim për saj. Hajde rënu se reja jeme është rejt e Belulin. Oa! Po si, më jo me, shte dhja kongën. 3, 2, 1, shkojnë, konga, që konga, që konga. Nuk e di kongën, mëre. Jo! Po në deshta mi knu Leonora ja kukën. Hajde, këtë, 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 këtë. Unë dërështë të mi bëllë të skrika. Ajme, dërështë. Për një zëtë borë, në që shkirë. E përshëndes shumë shyretin është fantastike. Na e përshëndesim. E dhe shyretin shumë... Po mundzona qdo javë mi pasë në pjesë të lojes, pjesë të imitime me sanëve, ata njerë që i kom ndoshta ma për zemër. Edhe që i kom njerëz edhe ma tafër, kështu që mos më idhnu, mos më prek, për shkak që këto e lojna. Një farë mënyre, unë e shënoj 20 vjetorin edhe të e marë mend, a i kemi alta o konë me këtë, po pikrish dhe me tërë me qëto lojna të prepara. Bravo, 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 kështu, për plast, paka shumë dhe me tonë puna televizijive, puna mediatike, sa për mundëni me qëndru ofër njerëzve t'juj, njerëzve të zemrës, përshkak se të e marë për asyush, sepse televizioni është ajo bota që të rëmbullakson, të përmbush, më pak t'jep energji pozitive, t'jep energji negative, t'jep stres shumë të malë, po më pak ku shkon të shpia, dhëtë o jënë fëmija, këtë ras për traklen, nitë, o jënë njerëzit të zamës, për shama familja. O, bëqara, jeni gjallë, a po ju bjenë marë. Sa të më thëtë që të kanë të jënë hala. Hala, kjo është. Po, unë jëmë hala. Êshtë të vërtet, unë jëmë, qa ku u lëthë puna të hala. Po, nipi, a, po, që trakla është familjare dhe sa po kemi kome shpenzu me njerës po, me kalu kohën, dhe më thëmë bashkë me njerës të ju i zamë, sa po mundeni. Pre kretë situatës, veç jam i lumë tonë që s'pe kalej kohën në kafe si dhe njerës. Po pe kalej në punë. Për ty e kam drejnë. Me pip jam. E gore. Normalisht që puna, angazhimet, sidomos pjesa mediale, e përmende labi që po i bën 20 vjetë, më thonë. Edhe është pjesë që nuk ka rarë, nuk ka... nuk një asë, sidomos ditët e festave që krejt pushojnë, na jemi ata që aktivizohemi edhe munduemi me dërgu për mes ekranit më të miren, njëjtë është atë për radio. Kështu që është e vështirë, është shumë e vështirë, po shumë ma shumë është e vështirë për familjarë tonë që na presin shpetë. Kështu që na duemi mi kuptu plëtsisht ata, nëse hymë lëkurën e tyne, shumë që definitivisht është shumë punë e pështirë, jo vetëm që na lodhë, po edhe mungesa në familje. A ka ndonë dhe njëherë, trakla që ditlindja e fëmijëve dhe ti mësë me njësë me mujtë me qëndru aty, po me pas emisionin për framë vatë ditë? Mu që kam ka ndonë, djali ka kry shkollën fillore, edhe në kom qenë në ledhjet prindve veç njëha. A dim se ka ndonë kjo, për shkak se emisionin që kemi pri, atëherë kemi pas 4 gjysë 15-6, ta shemi 4-15-5-20, gjithë më ledhjet në 5 jënë kohën. Njëherë nuk e di që ka patë ndodhë, se e di që njëherë jënë kohën në ledhje. Zdi që ka patë ndodhë, kemi pas best of di shka, po zdi që ka qenë, e di që këmë qenë prezent në ledhje, edhe që aty e këmë putë grunja, këmë bu fajmë ndjerit që e, që e egzistan, edhe që
dhe më dhonë është kujdes 100% për fëmijë. Nita, sot më ngonë, dhe më thonë se kryesisht puna e angazhimet dhe ti je një pjesë të madhe, dhe më thonë se Trakla pa marë parasysh është televizioni, po ti je edhe në radio. Ty të atë që i zonë në zonin shumë shpesh, dhe më thonë edhe në radio, kështu që edhe radio është pjesë, kështu se sa më del koha për me mujtë me qenë ofër të në, tu e marë parasysh se shumisen e të nëve të i ki edhe në lëqen. Unë për atë dhe nuk dalë shumë. Unë e kam një orar në punë, normalisht ka raste kur punojmë dhe jashtë oraret, përshka kësë është profesioni atil që kërkan punë dhe jashtë oraret, mirë po mundom konë e mbetën të ditës mi kalu me familjarët që i kam në Prishtinë. Shpesh këta bajnë hajgare me mu përshalë, më thojnë qaj daja jëtë përna nëllë në rukë, përna thotë funja saj me i sistemë, mos të më vjenë ma, se shkaj shumë shpesh ke daja, shkaj shumë shpesh të fëmi të halës, të familjarët e mi këto, me qenë se të babi e kom pak ma fështirë se jetën në shtetë tjetër, për tash që kam qenë në vikend në Ulqin, e kom marrë një pjesë të familjes me vetë, e kom marrë vlau, nusën, nipin, e kom të anajtë një me jetu. Njështë marrë në gota, sa kjo... Një marrë në familje. Një marrë në përshka për marrë i boj. Tash një ta që shkallove në qenë shumë mirë, tha i morë ata shpis me jetu me mu. Po të si, si, kem me ongër flijë. Qa ka lidhje njëri, ata edhe me mu dhëtë me jetu dikur. Kështë që mundohë mi balansu, edhe pjesën, qka nuk pëmuj për me mëri, nuk pëmuj me mëri me pa shumë shoqninë dhe njerës që jam rritë me ta. Përshka këse shumicën e kohës të kaloj me shokët dhe shoqët që i kom punë, se tashma janë bëtë 8 vjetë dhe së mund mi konsideru si kolegë. Pjesën tjetër mundohëm mi kalu me njerës të familjes, edhe po mes pak pengë me u taku me njerës që jam rritë me ta. Shoqët dhe shokët që i kom këto. Drini? Mirë, së kjes, po më nëjë. Jo, une për post punës, une më shpër rri kryesisht, edhe une nuk është që dalë shumë shpesh, najtë premte, se pak ma i rri se... Najtë mërkure, najtë. Po, pak ma i rri. Shtremune. Po, rrëndo, po, ndodhë dhe qëtu, në. Me të familjes, po më nëjë me prindje të ojtë, tash edhe najtë ditë. Shola si më të qërë. Jo, më shpër, jo, më se jam njësë, më shpër rri. Për një palë më besa më mërë mali ma shumë, se i kam dy vlazën, i kanë dytë ka dy fmi, për ta më mërë mali ma shumë, se së më bjenë shumë shpesh mi pa. A dynë që ishë isho ata? Isho një avë, reshtë mas nej 3-4 mujë, nështë ta nuk isho, po ta një apet është të një avë, knasë në më ta. Më përgjësi mirë, mirë, së okej. Okej. Tek pjesa e fundit, dhe më tonë, është një loj në atë kohë, dhe më thonë, nësi sot e mbaj men të ojë kemi atët që okonë shumë e komentume, për e ma në shemë këtë rrasë është Nita, që delë për para, edhe ju dytë jeni mbrapa, që ka të bërë Nita, dhe një me buha dhe ju dytë? Dhe më thonë, Nita është koreografe, dhe më thonë këtë rrasë, që ka të bërë Nita, dhe një me buha dhe ju dytë? Lëshohet një kongë, lëshohet një kongë edhe, dhe më thonë, Nita mundohet me valdhu me qatë kongë, dhe një me valdhu dhe ju dytë njëjtë. Po se kalu të keni dënimin tjetër. Ja, ja. Ti e përna ke ti me adënu që është të lamë. Ajo në si të nejtë. Po, a di që trak las njerës nga ka adënu. Unë, ja, unë e kam e dënimin. Po, është një pytje, se unë e tash kështu pak kom që... Valzime në vendosë, kjo është fare e bana, po. Po. Kjo që ka të bo... Kujtë pështë shumë thjeshtë, po që uvezë, vëtë një. A bënd ti pra? Qa une... Që le ta bënd rini se pas ka koreografin gati. Ja, e senca o te. E senca o te. Hajde. Se sa keni menu ju për mu? Hajde në që të trajt. Hajde në që të trajt. Hajde në që... Qka po menu ju për mu? Hajde në që të trajt këtë pjesën këto. Njoni, hajde, taka që ty e shetë që tu të më të... Hajde, do të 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 të. Hajde, taka hajde ma fëtëmë se... Nita, mes. Si Backstreet Boys and One Girl. Po e, që shukon ajo ko për para. Që shukon për para. Vish kujdes, Nita kujdes. Tre, dy, po dy... Qa ka me mdozë mori që po më thë kujdes, kujdes? Po tëm kujdes se këta... Kje bo diqka ti. Me bo diqka zërë këta hupin. Du të denim tjetër këta. A ja, a, zërë. E se pra, për veti e ki. Tre, dy, një, muzika, shkoj. Shkoj. Regjia. A qërë, qëtë, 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 qëtë
Ti e për e këna qëllu! Bravo! Hati këtu? Qa? Ku së fitja? Se është e borë, ku na bëm me di. Po, se ka problem me parë qëtë. Jo, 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 jo. Po të në linë, që kërë e më më kërë. Shumë keqëm. E ki në në. Shumë keqëm. Ti e për e këna lëshu barka që to. Po, dhe, edhe, qërë? A të pejnë edhe vesh trak, gjallë është mirë. Na, diçka këna njësë me qupa. Qor, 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 qor. Qor, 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 qor. Po dhe, e, që, gjallë për në kuptoj, gjallë, gjallë. Të rëvënë, pa. Në një me në më të shirë në i borë, ka. Edhe kjo është gëmë, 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 gëmë. Okej, jo, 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 kërë. Hape, hape, ta. Qështë janë, përfondaj, përfondaj. Po në ndëqovë të atëmë, a në ndëqovë e guzonin. Qa tha guzonin? Ta shka po ndodhë dhe me to me barë kazanë, dërë mërë pishonkit. Ate, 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 Shnaj mëna! Ja, që ku sotru, që? Mësin të gjëni këta? Ej, po dim të kaluk si që ashtu mund. Ete ta shëtu, Ljana, që a kështu? A ko të një dënim drinja jo? Keni knatësi shumë e madhe që e pata që treve. O dhe unë kanula shumë mirë. Edhe unë. Edhe unë, në fakt, kështu prej Ljabit, edhe prej emisioni një kafëm Ljabit, shumë afer juve, dhe me tërë si delni prej ndërtesës, edhe niseni për me shku për mazget për më këthy, dhe me tërë këtu, të ka e nartë, me njëherë në kodër naltë, Hillston është lokali, restorani, kur doni, një natë i keni, tretë, edhe këmë doni për familjes me marë me vetë, dhe me shku me pas një darë. Yes! Një darë të veçan. Orime! Me pas një darë të veçan. A te ku të zonë plasë që bësë qyrë nga dënu, pa e këtë e rrë. Kina pas të marë me vetë, po heqë. Drenë, po, meri drenë që ta pa. Meri dozë. Vesë ma shtrënga, kërishë. Meri dozë. Jo, në zgurë, jo, në vishë mujnë për shmek. Po do të caktume që aja jo. Ha? A deshë të të gudonim e rria, po? Jo, kur doni jo. Kur më shkojmë të caktojmë orarin se... A, orarin, po, a vjen labit... Po, s'kina nevoj mi kalzu. Po, s'ka marrë me neve labit. Po, a disa story t'i ka? Kina nevoj mi kalzu, kina nevoj mi kalzu. Lep pirim telefon kur kina me shku. Po. A ma lep më thirë mu, se unë jam më fleksibile në kështo. Qka thera? Fleksibile. Daja Trakl ka një projekt për dinë dhe vetë, plus është babaj dy fëmive dhe një bashkëshorte, kjo është posa i dashuruar, edhe mund me qenë me telefona kërka. Unë jam... Kështë 24, 24, e... Urdhënoni, po telefononi edhe... Alo, po Diego. Alo. Unë shtova që atë me shiri. Për mu ke diqka veçante dhe një klasi që u pata. 500 euro. 550 ta bon, kanë dhe 26 në gjithë lëgare. Falendere, falendere shumë për me ke knasi, qëto e shala po... Ja, ja, të ka të me fillim që nuk pa. Në regu, në fajtë se. Fajmë dirit shumë edhe juve që nga keni ndjek edhe sot e djel, po besoj që nuk ju ka dhimë të krytë kur nga keni pa, sepse... Mojna, sepse prej të hanës dritë premë të njëni bashkë me njëve qdo ditë dhe të shtunave, edhe të djelen sot të labi, ta shqie minister. Urime dita shtrigave, anë ta shtrigave. Mërë shtrigona. Bravo, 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 të David, një shqie, më të kanë. Falemderit shumë, Nita, shumë falemderit, urime falemderit, falemderit shumë. Unë pyëtëm falimderit, për e përcidhë, falimderit, pyëtëm që të treve, ke knasi që u pata në studio në emisionit një kafe me labin, po, pa tjetër. Falimderit. E këto momente, unë kësha dash vishmi e tonë shikuzve që ndrojmë bashkë me një, sepse e kemi historien e ndryshimeve, që, të tanita, falimderit. Jo me më sanit. E kemi historien e ndryshimeve, të cilën fakt, Guzoni ka realizu bashkë me Valone Fashion Group me Kasin dhe Selman, një modele shëndrohet në një personaj e në qka, po e ndjekim tani këto momente. Me njere pas storjes ndryshimeve është bloku i marketingut, edhe njere falimderit Pavinit, falimderit Tjara Grillit, falimderit gjitha tërët të cilët janë pjesë e imi, janë pjesë e misioni një kafe mlavin. Mos harani, se me njere pas marketingut, unë vi me Miss Universe Kosovën, e cila dhe ta prezenton Kosovën në Miss Universe këtë vetë. Gjithka për përgatitjet për të dhe të flasim. Po, nuk e më saruar, sepse është edhe ajo darka e mrekullueshme e qiftit të cilët kam pas fatin që i kam taku
rastësisht nëpërmjet telefonatave si fitues edhe kështu që bashkë me mua kem një darkë mrekullueshëm. Sa jemi bashkë të ndryshimet, shkruani në Facebook, keni me pas edhe tash këto momente po ndalje, po e qesim domethënë edhe gjatë storisë ndryshimeve, kontaktin që mundeni me shkruan chat email adresë edhe me te Facebooku edhe te asnjë nëse doni me qenë pjesë e storisë ndryshimeve. Nëse jeni, nëse keni qejf me ndryshuar me pamjen tuaj, për shembull, qof me ngjyrën e flokëve, qof me prerjen, qof me çka do, po mbi gjitha nëse keni ndonjë aheng familjar, e keni edhe fustanin prej Valone Fashion Group. Kështu që guxoni, ju pret, domethënë tek storia e ndryshimeve, po ju them edhe juve që keni qejf me qenë pjesë e jona, pjesë darkës, pse jo mos me bëhet ndoshta darkën kështu ko pas kohe, mundri me qenë pjesë e jona. Kështu që shkojmë bashkë me ndryshimet, pastaj marketingu, kthehemi që të jemi bashkë me Miss Universe Kosovë në studion e emisionit Një Kafe Mlave. Ando en la disco la canción soltera. Përshëndetje të gjithë shikues të emisionit Një Kafe me Labin. Nuk jam në shesh, si çdo javë, kështu që jam përballë Valone Fashion Group. E kam Linën, e kam modelin e B-Models, Blodini, si zakonisht gjithmonë na bën zgjidhje kur kërkojmë diçka. Lina, apo pret na ndryshim ajo për Halloween? Po, besoj që pritet, masi që jemi te Valone Fashion Group. A ke ndryshu në herë për Halloween, kur je dalë, a je masku? Po, kove të fundit jo, ma herët po, a kove të fundit jo, se edhe s'po kem kohë qaq. E kështu që Elina, e të shkojmë të valoni edhe të marim masat. Eres bonita, el olor de tu cabello, son cosas que me excitan, y tus panties en el suelo. También los besos parecen de un universo muy lejos pero del nuestro con ese sabor a miel. Vamos a hacerlo una noche, la luna mirará y las estrellas verán que brillará. Primera yeah, Amaru, yeah. Turn up for the night. Tonight. Real thing, she's no average girl. Too fine, oh she might. She's so yeah. Damn fine. I just wanna call on you. Call money on just you. Fall on you. Another thing I won't do. Ooh yeah. Yeah. I just wanna call on you. Hey. Let me do it all for you. Let me do can't it nobody all. Fall on you. For ooh yeah. Yeah. She the girl in my visions. Now that I found you, I'm fiending for all your attention. Girl, yeah. I just want your attention. Hope you don't mind if I give you a tour of my mansion. Yeah, all of this for you, babe. Nothing I won't do, babe. Weak for your love. Everywhere we go, we they be alright. Yeah. Can't help it with your body. Just wanna make you happy. I just wanna call on you. Money just fall on you. Another thing I won't do. Follow. Ooh yeah. I just wanna call on you. I just wanna let me do it all for you. Can't nobody ball on you. Ooh yeah. Yeah. Puesto pa'l amor.
Yeah, yeah. Pero eso cambiará cuando ella me vea girl. Jena prite që të ndryshim me tashë peshe vetën edhe me fustan çdo sen, a je në rregull gjithçka për ty? Kom prit që kom me ndryshu, amo që kom që si ndryshimi drastik, s'ma ka marrë me një. Për mirë, amo. Për në gjithë. Pra që kusë dorëshë kjo dizajnjera e Valone Fashion Group, në fakt, që shke me pënu me linën, a ke gjithë shka në regull, a e fështira, jo, a do më mbrana pak ku është të bëhë dhe këpë stanë? Jo, super e lejtë, super e thjeshtë, gjithë shka ishte ndorën time edhe kalum të për bukur, gjithë shka fenomenal, ma mirë se që e kemi pritë. Në këmë drejt, a ve vështodhët me ftyrë që e hamboj, jo? Kjo në fillim është friku pak, kër e ka po, ama me fustanë u kompletu total, edhe tha që është të i breknaqë. Gjina, qka ju kështë thonë gjithë atyme që përna shikojnë, a ja vlenë me orë të kje storja ndryshimeve, mështë kam fakt fritë në atë kuptimin? Jo, është normalisht që ta që kanë krejt pak një farë kompleksi që shko me dojla, mo nuk është diçka që wow, apo këptan jetu bo diçka keqë. Bile është pak ma motivusa, apo këptan pëse jo, ju kështu krejtve me provu.